Përshëndet e nëzënsë të ndërruar, falënderit për pritjen edhe koncentrimin kashtë mirë edhe kashtë fokus që keni bërë në adresë tonën. Dhe më dhonë, kjo është një shaj shumë e mirë për neve pëse kemi arë këtu. Dhe jam shumë e sigur që misioni jonë dhe detyra jonë pëse jemi arë, ka me pas ndikimin e vetë edhe nëzënjen që ju keni me bërë. Në sot para jush jemi një pjesë e ansamblit kombëtar të këngëve Ave Shota, pjesërisht pjesë e orkestrit të ansamblit Shota, që përbohet prej gitarës, fyllit, tupanit dhe klarinetës. Si dhe pjesa e valtarëve, që jenë tri çifte, të veshur me kostume të ndryshme, të zonave të ndryshme, ku në repertoarin e ansamblit Shota kemi repertoar koreografik të gjitha trevave shqiptare të Kosovës dhe Shqipërisë që nga veri deri në jug. Në pjesën e Çamërisë. Ansambli Shota ka një pilot projekt që ka filluar me realizu këtë vit edhe me fokus janë shkollat dhe nëzënësit e shkollave. Ajo arsyeja pse kemi bërë këtë pilot projekt është që sa më shumë të kemi një shkëmbim të informatave dhe për traditën tonë dhe kulturën tonë, për mes këndimit, vallëzimit dhe trashëgimisë tonë shpirtërore dhe asaj jo materiale dhe materiale. Ky kostum është kostum i shqiptarëve të Çamërisë dhe arvanitasit tonë, do më thonë që janë populli i lashtë i joni, pas ta që kanë kalu dhe në pjesën e Italisë të Monte Arbresht. Karakteristikë e kësti kostume është edhe opingat që kanë qufkën për para, ose tufën, ku gjatë gjitha valet dhe interpretime karaktereve bëhat edhe loj për mesaj. Pra, bëhat loj që dedikohet motivi e rrëth kësaj pjesët të opingës. Po ashtu, karakteristikë e kësaj zone është edhe plisi, ose qeleshja që i thojnë në pjesën e Shqipërisë, ku është izgjatur dhe ka me majën ose kapsën e plisit lartë, që dalën për nga plisat e anës verjore, që është plisi i romullak dhe plisi i rafsht. Kalojmë të kolegja Artiola Shala, që e ka veshën kostumin e rrugovës, është një kostum jashtëzakonisht i bukur dhe veshët nga moshat e mesme, nga vajzat, ky lloj i kostumit. Domthonë kjo përbami i kostumit veshët për vajzat moshat e mesme, moshat e reja. Pastaj shkojmë te po ashtu është shyhreti e Mini, kolegja ka kostumin e vallës Shame. Që kët kostum në përbamin që zhduket e veshin zonjat, domthonë gratë e asaj zone. Për arsye se kostumet tona përbohen edhe për moshën e vjetër, edhe për moshat e reja, dhe më thonë të fëmive tonë. Kanë dalim mes moshave. Përndrej, shëhet, e kemi kostumin që e ka veshën Minavere Borosi, dhe kjo është një kostum që vjen prej Laberis, dhe është në valën tonë të repertoarit koreografik e kemi valën e quajtur valja e çobanit. Dhe më thonë, karakteristike kostumit është për parë se ngjyrë kaltër, për arsye se në ngjyrat e kolorit tonë, të kostumit tonë, dominojnë ngjyrat e kuqet, bardha, zeza, po në disa zona është edhe ngjyra kaltër e theksume. Si ku që është në këtë pjesë të zonave tona, sikur të edhe të jeleku i masis, që është jeleku i kaltërt. Dëmonë, flasim për ngjyrën e kaltërt të kostume tona. Përndet, Mimi. Për parim akolle, ka kostumin e masis të madhe veshën, që karakteristike këti kostumi është mitani me kratë e gjatë. Ku në kohë vere, kratë në zjerën edhe futën në pjesën e pashme, për punë temperaturave që mund tjetë temperatura lartë ose e ullë, dhe në kohë matë ftofta, dhe më thonë futën kratë mrena. Varsësh për nevojave është edhe përdore. Tërqit poshtë, ose qakë qërë që i thujnë në ona Shqipnisë,
Ky tip I tirshëve që janë tirshët e bardhë me gajtan të zi, është janë tradicional dhe përdoren, do më thonë, kryesisht në pjesën verjore të Shqipnisë etnike. Për dalim prej Shqipnisë e mesme dhe pjesës e jugut, ose pjesëve tjera, Librazh, Rajsa dhe pjesëve tjera. Faleminderit për parim. Katrina Salihu e ka kostumin e drenicës vesh, është një kostum që e ka fustanelën e gjatë, dhe me thonë që ka ndryshim nga fustanelat e tjera që I kanë kolegët e tjera, dhe e ka përparsën që është tradicionalisht një fetena, dhe me thonë përparsja me stilin e punum, me simbolet që I ka karakteristike. Dhe me thonë është original I kostumeve tona, që nana tona, motra tona I kanë punun në vekë. Repertuari jonë, koreografik, gjithë repertuarin e vetë I ka dy fonduse të koreografive. Ato burimore tradicionale të paprekura, që jënë gjindë në popull dhe jënë marë, dhe pjesët e përpunura artistike. Sot, na do shkojmë një pjesë, ose pjesërisht, pjesë të disa valeve tona të shkurta, ku pjesën e parë të valeve do shkojmë me valën shota, pjesën e anadrinis për drinin, pjesën e drinicës, pastaj kalojmë të pjesë tjera deri te pjesa rrugovës. Dhe më thonë, tu e përfshi edhe ceremoninë e riteve dasmës. Thank you.
Thank you.
go. Branda ritualit të dasmës ke prekja e mjaltës dhe pragu të derës për me thonë mirë se ardhe nusës në shpesh shkoft ëmbël jeta, në familjen e re. Ritim i plisave, ne e hedhëm një plis në kokë, e vendosëm, po sa ma shumë plisat që e hedhëm, do më thonë të rëgën trashëgimia e ardhmja e familjes. Do më thonë sa ma shumë me pas fëmi, mu trashëgu familja. Dhe shumë rite tjera drejt të temenaja, në kanë ke fjallat temena. Fjallat temena është e huazume, që do me thonë për shëndetje, nusja për herën e parë, kure ka hjek avlin, që i ka thonë bulojen, e ka bo për shëndetjen para familjes të dhonërit. Dhe në forma ndryshme, njët për aty në forma, është edhe forma që e bani nusja. Keni bërë program për program shkollave dhe çfarë valle keni pushtru, se çfarë valle mundi me na interpretu në element, me na tregu në element që ju e keni praktiku? Valën e shotës që jena të ushtru. Okej. Okay. Valën dyshet shotës, apo e keni bërë kombinim masive? E keni bërë kombinim masive. Masive, okej. Okay. Pri valëve tjera? Valën tërpojës. A ka dikush prej juve që mundet me na interpretu një motiv të valës tërpojës? Një element, sa do pak, për shembull? Okej, okay. Po me na motiv në lëvizi, një hap, një kërcim. Për shembull, shkoj në ona shveç pak. Kërkoj prej artiolës, e atë lutëm artiolë, me që kim kostumin ma të lirëshëm. 2-3 elemente kombinoj në motive të tërpojës. Do më thonë, qka të bëronë nga shpirti? Okej, okay, falënderë shumë. Interpretimi i kërcimit të motivit tërpojës e u bë pa muzikë. Dhe momentalisht në kohën që jemi na, po na duket thatë. Për arsye se evolimi i kohës është ardhur deri te kompozicioni, përpunimi i koreografive, i muzikëve, edhe sot gjitha formacionet ose gjitha kombinimet janë në përbëmje vazhdim me muzikë dhe me këndim. Po, dikur, në kohë të hershme, shumë të hershme,
shumica e valave tona janë lujt pa muzikë, pa përcjellje. Ose nona tona, bia tona, i kanë kriju muzikën edhe vetës, kanë kriju ritëm, qofë për mes gurve, qofë për mes ritmit zanor, për me ba interpretimin. Për shembol, një motiv të femnave, hapin e Gjakovës. Mima, më është me lujtë? Do më thonë, hapin e thjeshtë Gjakovës. Unë të bëj ritmin. 3, 4, okay. Do më thonë, dikur, kam vazhdu kështu zonja tona, nana tona, motra tona. Po, sot, fatmirësisht, jena të kryum, të formum, si ansambel, edhe kena gjitha kompozicionit për nga vetës. Pikondit tonë e vlerësojmë që keni dhënë elementet mira, si në interpretim, si në strukturën e përpunimit koreografike. Do më thonë vetëm jo motivojmë që të punoni më tepër në këtë drejtim. Valtarët e shkollës Zenel Hajdini, të cilat sot e patën një përballje shumë të bukur, shumë të guximshme me ansamblin profesionist Shota. Si u ndit në këtë vallëzim? Jeni mirë për shkak se kena aty me një dëshirë tonën, që na dosht edhe me vazhdu tutja, që kanë një eksperiencë mirë. Edhe a ju la krit përshtypje kjo orë mësimi që e morët prej besnikut? Po. Pëlqej mënyra se si shpjegoi për kostumet tradicionale tona? Shumë. Edhe besoj që ky projekt ka me shku dhe në përshkolla tjera, por është hera parë që matë në Prishtinë. Si unë di që kjo orë majtë për herë të parë në Prishtinë, por në shkollën e juaj? Unë jam shumë e lumtur që unë majtë në shkollën tonë, u japë një shfaqje shumë e bukur edhe me eksperiencat të më dhe. Tregom, si ishte mendimi ju i parë, kur ju ftu në skenë, dilni të valzoni? Emocione, më përbol me valtarë që janë që sa të ushtrum edhe ishte pak emocionuse, po ata na motivun duke na thanë që po valzoni shumë bukur. Edhe mendoj që është një diçka që ju kur njësë keni me haru? Pa tjetër që po. Mendimi jutë? Isha shumë e gëzushme sepse nuk i kisha provuar asnjëherë. Po. Përshëndetje,
Qoj Melita Slejmani, jam 12 vjeqe dhe jam dhënë se klasës e 6, vjoj mësimet këtu në shkollën Zenil Hajdini, është tjera e parë që në shkollën ton vinë ansambli Shota, andaj përjetuam me emocione shumë të më dhagjat performansës të tyre, dhe gjitha këto performimi, por edhe fakti që i pan valtaret nga afërs bashku me disa shoqërues që kishin ardhur me instrumente, po edhe për të kënduar, në lam bresa shumë të më dha, po edhe më ngjallën mua dëshirën, po besoj edhe shumë të tjerve që në të ardhmen të ulumtojnë më shumë rreth muzikës tonë popullore, instrumenteve tona, po edhe valeve tona. Përshëndetje, unë jam Lina Vlaca, jam në klasën e 8, jam 14 vjeqare. Sot në shkollën tonë ishte ansambli Shota, ishte një nga eksperiencat më të mira që unë kam ndjerë dhe të shumë tjerve. Ishim shumë falenderues që ata kanë pasur mundësi për më ardhme na shpjegu për gjitha ato veshje dhe traditat e tjera, po ashtu ansambli Shota është një nga traditat dhe zakonet e tona më të mira që Kosova ka. Dhe shpresoj që kjo të vazhdoj deri në fund. Arsimtar, udhëhec, televizion, ishte kënaqësi sa të ndajmë këtë orë me juve, dhe uroj që sa do pak, të kemi pas një ndikim ose një nëzitje të dashunisë dhe dëshirës për valet tona, traditën tonë, kulturën tonë, përmes vazimit, këndimit dhe instrumenteve. E kemi detyrë, mision, e si që është misioni i shtetit tonë dhe i sësilit popull që me njovë, me dashonu, me dhe respektu, me kultivu kulturën identitetin tonë. Respekt për gjitha kulturat e botës, po nëse nuk e respektojmë kulturën tonë, atëherë është e kodë dhe nuk mund t'i dimë dhe t'i vlerësojmë kulturat tjera. Kështu që falënderoj shumë për vëmendjen, dhe uroj takojmë edhe në edicionet tjera. Falënderoj shumë.